A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Was salatu was salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet, lavdërimet i takojnë vetëm Allahut xhelleshanuhu, krijuesit e gjithësisë. Paqja, mëshira e të madhit Zot qoftë mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu was salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, mbi të gjithë ata besimtarë e besimtare që do ta pasojnë dhe do ta ndjekin atë deri në ditën e gjykimit. Të ndershëm besimtarë, të ndërum teleshikues, ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e të madhit Zot qoftë mbi të gjithë ju. Ashtu siç edhe jeni të njoftuar si shkak i përhapjes kohëve të fundit të pandemisë virusit, në koordinim me trupin koordinus me shihati i bashkisë islame në Malin e Zi, ka pru vendimin që për një kohë, pra deri në dhjetor, pra me një dhjetor, namazet e xhumasë të jenë të mbylluna për besimtarët. Kjo na në njërën anë na piklën për arsye se nuk arrim që të falim namazin e xhumasë, por siç e kemi thënë edhe më përpara që kur bien kushtet për mos arritjen e faljes e namazit e xhumas, atëherë dhe obligimi i saj bie për ne besimtarët. Por, ne, si alternativ e asaj që duhej të thohej në hytbet e xhumas, kemi gjetur, ashtu siç edhe me përpara kur kemi pasur mbylljen, që të prezentojmë këto mesazhe, këto këshilla për gjithë ju të ndershëm besimtarë që nuk arrini që të marrni pjesë në xhami si shkak i mbylljes. Pra t'ju përcjellim ato nëpërmjet televizionit TVTU-ta për të cilët edhe gjej rastin t'i falenderoj për një mundësi të tillë. I lutemi Allahu xhaleshanuhu si fillim që gjithë ata të cilët kanë ruajtur jetën qoftë nga sëmundja e virusit apo edhe nga sëmundjet e tjera, Allahu xhaleshanuhu të dërgoj rahmet mbi ta, të dërgoj mëshirë. Allahu xhaleshanuhu t'i fal ata. Ndërsa të gjallëve, Allahu xhaleshanuhu t'i çojë shëndet, begati dhe të mira, ndërsa atyre të cilët në këto momente janë të sëmurë, apo gjinden në momentet vështira, Allahu xhaleshanuhu t'ju çojë shifa, Allahu xhaleshanuhu t'ju çojë shërim sa më të shpejt dhe të kthehen në gjirin e familjes. Ndërshëm besimtar, Allahu xhaleshanuhu na mëson që besimtari kur nuk duhet me hum shpresen të këmëshira Allahu xhaleshanuhu. Gjithmonë duhet ta mbaj mendjen çfarë do që të vijë atij. E mirë apo fatkeqësi, e keqe apo e mirë. Sido që të jetë, Allahu xhaleshanuhu duhet ta falenderojmë atë dhe një herët gjithmonë të mbajmë shpresën tek mëshira Allahu xhaleshanuhu. Ja se thot në Kur'anin e Karim, Zoti xhaleshanuhu. Wala tayasu min rauhillah. Dhe mos e humni shpresën nga mëshira e Allahu xhaleshanuhu. Innahu la yayasu min rauhillah ila al-qawmil kafirin. Se ata të cilët e humin shpresën tek Allahu xhaleshanuhu janë vetëm mosbesimtarët.
ato të cilët nuk besojnë, ato të cilët nuk i mbështeten Allahu Gjeleshanuhu, dhe në këtë mënyrë ato mbesin të vetëm. Ato ju bja imuniteti t'yne, sepse nuk kanë për ku të kapen. Pra është, e para është që të mbështeten të Allahu Gjeleshanuhu, dhe e dyta është edhe një qetësim psiqik, dhe themi. Që i jep Allahu Gjeleshanuhu besimtarit edhe kur ai bje në depresion apo kur ai bje edhe në një smundje. Dhe me vullnetin që Allahu Gjeleshanuhu i ka dhënë njeriut, ai duhet të arri që të kaloj çdo sprov që Allahu Gjeleshanuhu i ka dhënë ati. Prandaj, besimtar të ndërum, duhet mundohemi që ne, si njerës, s'pari herë, si besimtar, që Allahu Gjeleshanuhu në ka qu të mira, në ka qu begati, në ka qu mirësi, në ka qu si fillim qysh fëminin, rinin ton, rritjen, pleçnin, dhe në fund, vdekin. Pra të janë realitete që nuk më t'ju ikim. Dhe një besimtar që ka ndërgjegje, një besimtar që është, që ka dijet plot mbi atë se çka mund ndodhin me te dhe çka ndodh me njerëzimin, tek ai, pra, ka një vullnet dhe kalohet me pa vujtje, kalohet pa ndonjë preokupim që edhe ati mund t'i vi dhe mund t'i hapi shqetësimet e tjera. Dhe pejgamberi a.s. iqtanim khamsan qabla khamsin. Para pri 5 zjerave para se t'ju vin 5 zjerat e tjera. Shebabeke qabla haremike. Rinin t'uj para se t'ju vi pleqëria. Allahu Gjeleshanuhu i ka dhënë rëndësi rinis, i ka dhënë rëndësi ibadetit të tërëjot. Në një hadith kutsi, Allahu Gjeleshanuhu e krahason atë tëri i cili i përkushtohet ibadetit ndaj Allahu Gjeleshanuhu me ato engjëjt, me ato melekt që i ka afër ti. Pra shikoni se sa më rëndësi është ibadeti i Triut. Allahu Gjeleshanuhu i ka dhënë rëndësi punës së Triut. Sepse duke e ditë që i riu ndodhet në një situatë kur mendja ti, kur rrethanat me të cilët ai ndodhet, kur mosha e ti mund shkaktoj devicione. Pra, ku a i ri në vend që të jetë nga besimtarët, nga ata të cilët janë në rrugë të drejtë, ai mund të ketë deviacione. Dhe për këtë Allahu Gjeleshanuhu, dhe pejgamberi a.s. në thot neve që ta vlerësojmë rinin para se të na vi pleqëria. Ky është një aspekt, por aspekti tjetër është edhe në atë se i riu duhet mundohet që t'i kryj obligimet e veta që i ka për t'i kryj gjatë rinjës e vetë. I riu, në qovë se duhet kryj shkollimin, a i duhet t'a kryj sa është i ri. Sepse, ashtu e do e mbara dhe a i në pleqëri, ka raste që kanë kryj shkolla në pleqëri, por që janë rastet pakta dhe e mbara është që shkollat t'i përfundojnë, studimit e tyre t'i përfundojnë, gjatë kohës sa janë të ri. Gjatë kohës sa janë të ri, ata duhet punojnë. Kanë edhe mundësi më të madhe që të punojnë, sepse Allahu Gjeleshanuhu fizikun e ty në ju ka thonë në atë mënyrë që ata të kryjnë punë qofshin fizike apo qofshin edhe punë të tjera. Pra nga ky aspekt, pejgamberi a.s. na tërheq vërejtjen që të kemi parasysh që ta shfryzojmë rinin ton para se të na vi pleqëria.
Me pas pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Wa sihhatika qabla saqmika." Allë shëndetin tuaj, keni kujdes para se t'ju vijë smundja. Jemi dëshmitar që kur Allahu xhaleshanuhu na jep shëndetin, nuk ka gjë më të mirë. Gjithë ne gjatë jetës sonë kemi pas rastin që të jemi të smur nga diçka. Dhe në momentet kur njeriu bjen në smundje, pra në shumë raste ik edhe motivi si rezultat I smundjes. I bje imuniteti I tij. Dhe nga një herë vjen deri në atë gradë sa që nuk I intereson asgjë për punët dhe jetën që ka bën në jetën e tij të përditshme. Prandaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ta shfrytëzojmë sa më mirë shëndetin ton para se të na kap smundja. Dhe jemi dëshmitar edhe ditët e fundit që I shohim njerëzit e cilët janë shëndoshë mirë dhe pas disa kohëve dëgjojmë se ata janë prekur nga virusi dhe ruajna Zot siç edhe disa nga vëllezërit tanë që kanë humbur që kanë humbur jetën e Allahu xhaleshanuhu I mëshiroftë ata. Prandaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam na tërhek vërejtjen që ne sa jemi të shëndosht, para se të na vijë smundja, të kryjmë edhe ibadetet tona, të kryjmë adhurimet tona, të kryjmë ato që kemi mundësi për mi realizu dhe ato të cilat I kemi për obligim mi realizu. Në qovë se ne I lajmë ato, gjatë kohës sa jemi shëndosh, atëherë, qëfar pritet nga ne që kur të arrim smundjen. Dhe nuk kemi disponimin si me përpara. Qofshin ato edhe për ibadete, si pa mundësi e fizikut ton, por edhe I punve të tjera që duhet I kryj besimtari. Më pas, vazhdon hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam, wa ghina e ka kable fakrike, edhe pasonin para se t'ju zajnë fukaralleku. Allahu xhaleshanuhu në këtë jetë dikuj I ka qu pasoni, dikuj ma pak, por gjithë se cili në atë vetën arrin, si të thush, atë knasin, dhe duhet të arrin knasin, në mënyrë që ajtë të mbes I shëndosht, qoftë mëndërisht, por qoftë edhe psikikisht. Kështu që, besimtari, duhet që me pasonin e vetë si ka arrit, si rezultat I tregtisë, si rezultat I punës vetë, si rezultat I asaj që ka punu me të tjerët, sepse gjithë këtë pasoni a e fiton me njerëzit, dhe në qovë se ne hapim një shitore apo një fabrik, ne duhet dim se jemi të varur nga gjithë njerëzit, nga gjithë besimtarët e tjerë, të cilët vinë dhe konsumojnë materialet që ne I shesim. Për këte, njeriu duhet këtë parasysh që kur e ka pasonin e vetë, ta shfrytëzoj atë në mënyrë maksimale të duhun, të kontriboj spari herë për familjen e vetë. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyatihi. Çdo person është bari, dhe unë jam, thot pejgamberi alayhi salam, bari pra për kopjen e vetë, për familjen e vetë. Dhe në këtë mënyrë, si fillim, ai me pasunin e vetë, duhet të ketë obligim që të shikoj të afërmit e vetë, pra familjen e vetë, dhe me pas të kaloj të kërethi, të këtë afërmit, të këtë kojshit, të këtë varfrit, dhe në qovë se është në me nevoj, kur arrit që të plëtsohet të afërmit e vetë, po pse jo edhe në mbarë botën, se ky është edhe mesazhi I fesë islame, që e gjithë bota duhet të jetoj në mirësi, në begati që Allahu xhaleshanuhu ka dërgu mbi tokë. Kështu që, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka pas kujdes gjithmonë që
pasunin e vet, çata që ka pas, është mundu që ta shpërndaj atë. Diftohet në një hadith, se pejgamberi alayhis salam ishte të falë namazin e ikindis dhe me njëherë sa po e fali, pa përfundu mirë veshi këpucet dhe unis drejt shtëpisë. Sahabët, shokët e tij të ndërum, u habitin. Dhe me pas e pyetën pejgamberin alayhis salam për këtë gjë, dhe ajo kishte thënë se sa ishen e namaz me ra ndërmend që kam disa copza arit dhe kam friken se ato do të bëhen shkas që të më largojnë nga koncentrimi, nga meditimi, nga namazi. Prandaj unë vrapova me njëherë që ato ti shpërndaja. Pra ky ishte kujdesi që kishte pejgamberi alayhi salatu vesselam. Edhe kur kishte pasoni, qoftë ajo e vogël, gjithmonë u mundonte që ta ndante me të tjerët. U mundonte që pasonia të mos jetë shkak që ta hajnë atë. Që pasonia të mos jetë shkak që ta kontrollojnë njeriu. Po njeriu është ai i cili duhet ta kontrollojë pasoninë e tij. Po kështu kemi edhe raste të tjera. Kur është kthy Hazreti Omeri prej Tebukut, një betej, dhe gjitha ato ganimete që kishin, një dytën e tyne, pra gjysmën e tyne, i qojtë e pejgamberi a.s. në mënyrë që ti shpërndaj ate familjeve dhe të varfërën që i kishin nevoj. Por kur pau Ebu Bekrin, Ebu Bekri e kishte nda gjithë atë pasoni. Dhe Omeri kishte thënë që mendova që do t'jem prej atyne të parve të cilet kanë nda, por në asnjë mënyrë edhe vështirë që t'ja kaloja Ebu Bekrit, sepse aje kishte nda të gjithë pasonin. Prandaj, lezër të ndërum, edhe në këto momente, që kontribohet qoftë nga shoqatat të ndryshme, nga institucionet shtetënore, qoftë edhe nga diaspora jonë që po kontribon edhe për këto familjet nevojë të cilet të rrit kanë ndruar jetë edhe si shkak i Covidit, me kontributin e tyre Allahu xhaleshanuhu i shpërbleft me të mira në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ne natyrisht si bashki islame pra apelojmë dhe ne nuk kemi institucion që bëjmë, si të thush, këtë organizimin përveç me anë të bereqetit që kemi, por ne i mësojmë besimtarët, i mësojmë njerëzit që të kontribojnë me pasoninë e tyre aty ku është e nevojshme, të këtë semurit, atë të cilët kanë mbetë në rrugë, atë të cilët janë të varfër, atë të cilët nuk kanë mundësi që të hajnë një kafshat bukë. Prandaj, edhe feja islame, këto, i mëson gjithë besimtarët se si duhet bëjnë, se si duhet bëjnë të mirën, se si duhet bëjnë të hajrin. Se si ata të kontribojnë shoqëni sa ma shumë në mënyrë që të nxirret nga ai kollaps që mund ta ketë kap shoqënin edhe vendin. Me pas thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, wa faragha qabla shughlika, a dhe kohën e lirë para se t'ju zëhet ajo. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësi që Allahu xhaleshanuhu, pejgamberi alayhisalatu wassalam, i ka kushtu një rëndësi të madhe kohës. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam se njeriu bjen nga flet dhe nuk arrin që të shfrytëzoj kohën dhe që shfrytëzoj shëndetin që Allahu xhaleshanuhu i ka dhënë. Njeriu blen në gaflet. Njeriu e humbet si rezultat i vëmendjeve që na çojnë në vende të tjera
e humbet atë që Allahu Gjeleshanu I ka dhanë si çmushme, si që është koha, koha e lirë, pra që duhet të shfrytëzojmë atë, dhe shëndetin. Thot, Hazreti Omeri, koha është si shpata. Nëse nuk e pret ti, të pret ajo. Thot Allahu Gjeleshanuhu, në Kurani Kerim, në surën El Asr, betohet, o El Asr, pasha kohën. Allahu Gjeleshanuhu betohet në gjërat çmueshme që kanë vlerë për njerëzit. Prandaj, kohën e lirë që e kemi, duhet mundohemi që ta shfrytëzojmë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam gjithmonë ka thënë se kur e përfundon një punë, ta fillosh me një punë tjetër. Pra, gjithmonë të jesh në lëvizje me punët tuaja. Në këtë mënyrë, besimtari arrin atë që ka dashur Allahu xhaleshanuhu si të mirë për atë, si të mirë për njerin edhe pejgamberin e tij Muhammed alayhisalatu wassalam. Dhe e pesta wa hayatuka qabla mautika edhe jetën para se t'ju vdi vdekja. Gjithë ne jemi dëshmitarë se sa jemi në jetë, nga njëherë I anashkalojmë veprat tona që duhet I bëjmë, veprat e mira, ato të hajrit që ne përmendëm, por edhe veprat tjera. Dhe nuk arrim që ta shfrytëzojmë atë të mirë për me realizu qoftë për veti, qoftë për familjen tonë, qoftë për shoqërinë tonë, qoftë për rrethin tonë, qoftë për botën, për gjithë njerëzimin në fund fundit. Në qoftë se na nuk arrim që të realizojmë sa jemi në jetë, atëherë ne nuk do të kemi mundësi që t'i kryjmë këto të mira, këto mirësi, kur jemi të vdekur. Besimtarët në rrum, duhet jemi dëvetdishëm gjithë cili se Allahu Gjeleshanuhu I ka dhanë jetë njeriut. Si që thamë në fillim, I ka dhanë fëmininë e ti, moshën e re, moshën e thymë e pleçnin, dhe në fund, vdekjen. Dhe njeriu sa është një jetë, në është ka nga preokupimet e jetës, nga halët e jetës, por nga njëherë edhe njeriu e tepron. E tepron me shumë gjana dhe kalon prej asaj se çka është në vërtet njeriu. Njeriu është një balancë dhe feja islame njeriut I kërkon që të jetë I balancuar në këtë jetë. Të jetë I balancuar edhe me ibadetet e veta, pra duhet të kenë edhe masë dhe ibadetet. Duhet të ketë edhe masë dhe puna. Duhet të ketë edhe mas, edhe kujdesi ndaj familjes dhe ndaj të afërmit tan. Dhe Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an I Kerim neve na ban me dije kullu nefsin tha I katul maut. Çdo njeri do të shijoj vdekjen. Këtë gjë, Allahu Gjeleshanuhu kur e thot në Kur'an nuk e thot vetëm në atë kuptimin që ne e dim, se ne e dim që do të ketë vdekje për ne, për gjithë ne. Por ama, si rezultatit tyne, gjërave që thashme për para, kur personin e hanë pasonia, kur personin e hanë disa punë dhe nuk arrin që ti kontrolloj ato, atëherë kalon në gradat, ruina Zot, që të bëhen edhe faraon, që të bëhen edhe popujt e tjerë si që ishin popujt, të fuqishëm popullit Themudit, Adit, etj. Që kur ju thuhej atyne që ju du të leni këtë jetë, ata thonin, pse, Adh për ne ka vdekje. Prandaj, të ndërum, lezër dhe motra, besimtar të ndërum, të teleshikues të ndërum, duhet kemi një kujdes të veçantë për gjitha ato që atësekem
me siper nga hadithi I pejgamberit alayhi salatu wasalam, por edhe nga citatet e tjera të Kur'anit apo edhe të haditheve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Duke mos dashur që të zgjatemi me tej, e lusim madhin Allah që këtë ditë xhuma, të ditë hajrit, të ditë shenjtë, të ditë feste për gjithë besimtarët musliman, t'ju begatoj me të mira, Allahu xhaleshanuhu t'na pranoj adhurimet tona, Allahu xhaleshanuhu t'na pranoj namazin e drekës si zëvendësim për këtë ditë I namazit të xhumas. E lusim Allahu xhaleshanuhu që këtë fatkeqësi që e ka kaplu, jo vetëm vendin tonë, por gjithë botën, ta largoj sa më parë. E lusim Allahu xhaleshanuhu që cmurve tanë t'ju qoj shifa, t'ju qoj shërim sa më të shpejtë të kthehen në gjirin e tyre familjar. E lusim Allahu xhaleshanuhu që ata të cilët kanë ndruar jetë, Allahu xhaleshanuhu t'i mëshiroj. Allahu xhaleshanuhu t'i falë ata dhe t'i ketë ngritur në gradat më të nalta të xhenetit. Ndërsa atyne që janë shëndoshë mirë, atyne që janë të gjallë, Allahu xhaleshanuhu t'ju qoj shëndet e të mira tek ata, tek familjet e tyne, tek vendi tyne dhe të mundohemi që në këto ditë të vështira që po kalon vendi ynë dhe klobi, t'i përmbahemi masave, sepse duke ju përmbajtur atyne, ne kemi rujtur veten, kemi rujtur të familjen ton, kemi rujtur shoqnin ton. Walhamdulillahi, Rabbil Alamin.